Rikthehemi në studio edhe në momentet që flasim bashkë vazhdon seanca ku diskutohet dhe më pas do të vendoset masa e sigurisë për mjekët e akuzuar të onkologjikut, të akuzuar për shpërdorim detyre për korrupsion dhe kontraband medikamentesh. Ndërkohë sot u njoftua një vendim ndër të tjera, ndër disa vendime që janë marrë nga Këshilli i Ministrave që ka lidhje me listën e medikamenteve të rimbursueshme, u bën me dije nga vetë Ministri i Shëndetësisë Kociu, listës i shtohen edhe 50 medikamente të reja. Për të diskutuar të gjitha këto zhvillime që lidhen drejt për së drejti me shëndetësinë, me shëndetin e të gjithëve ne, un kam të ftuar në studio zotin Ilir Ali Mehmeti, drejtues i departamentit të shëndetësisë në Partinë Demokratike. Mirëseerdhët, kënaqësi. Mirëdita, faleminderit për ftesën. Së pari, do të vendoset një masë sigurie ndaj atyre mjekëve. Çështja është a mjafton për të zhbërë një realitet të dhimbshëm dhe të denoncuar jo pak herë për atë repart dhe jo vetëm nga qytetarë të thjeshtë? Jo, patjetër, të shofësh zinxhirin e përgjegjësisë duhet ta shofësh të plot. Zinxhiri i përgjegjësisë, mendimin tim, nuk nis nga halka fundore. Ato duhet kushdo që shkel ligjin, kushdo që thyn rregull me radh duhet gjykohet u e me radh si çështot ligji, pra nuk heqim asgjë askujt, por mos presim që zgjidhen problemet nga fundi. Problemet zgjidhen nga fillimi e deri në fund, po duhet ta nisësh qasjen të këtij llojit. Pse? Sepse neve jetojmë në një situatë, cilat i dinim. Nuk vjen asnjë gjë çudi, nëse ndonjë nga dëgjuesit sot e ka dëgjuar për herë të parë që në sistemin shëndetësor harxhojmë para nga xhepi, atëherë ti themi të zgjohet, sepse këtë realitet nuk e gjaf. Nga dimë në këto? Ne dimë që gjithsej buxheti në shtetit për shëndetësinë kemi 2.78% produktit brendshëm bruto. Niveli më ulët në shkallë Europe. Kosova ka 3.5, Serbia ka 8.8, nuk po i hy vendeve tjera sepse do lojmë rrisemi. Nga ana tjetër, OBSH-ja vjet në vjesht nxorri raportin dhe tha 60% e parave për shpenzime shëndetësore dalin nga xhepat e qytetarëve. Niveli ky më i lartë në Europë, se pa tjetër, shëndetësia kushton, kujtojmë atë dështime e shëndetësis falas që u tha njëherë, shëndetësia kushton, dhe do paguet o nga shteti o nga qytetari nga të dy bashkë. Dhe në qovë se shteti paguan shumë pak, qytetari do paguaj shumë shumë, dhe bëhet kombinimi. Pra nga e thonë të OBSH-ja, pavarësisht që qeveria e kundështon dhe thonë të sështë e vërtet. Organizata botërore shëndetësis është niveli më i lartë shkallë globale për këtë. Nga dilin, për çfarë dilin këto para? Dalin për medikamente, dalin për ekzaminime, dalin për intervente, dalin për shumë nevoja shëndetësore të ndryshme që mund të ketë njeriu në fushën onkologjike apo çdo lloj fushë tjetër. Pra, këto elemente ne i kishim shumë të qartë që në fillim. Dalin pastaj këtë çfarë dinim ne? Dinim se na thonte kontrolli i lartë i shtetit që kemi mungesë mjekësh, na thonte që kemi mungesë shpërndarjesh të shërbime, na thonte që kemi mungesë kimioterapish, ku kimioterapit gjësej 13 hetun ata, po pan që vinim me distancë me vones 12 deri 34 ditë kundër përshkrimit të recetës mjekësore, që kishte pajisje mjekësore që nuk funksiononin dhe qindra pacient nuk ishin marrë mjekim me këto pajisje, e me radhë. Që jeta i mjekëve vetë po rezikohej nga rrezet e lëshuar nga aparati dhe po hetohen, kobalt, dhe do t'i lëmë këto që t'hetohen. Patjetër, raport nuk u mor parasysh dhe ne e kemi diskutuar. Jo, në këtë raport jo nuk është, por un kam nevojë të kuptoj një diçka. Ka një shprehje popullion, thot, ujku mjegull do. Kemi parasysh. Tani, kush është detyra një qeverie? Detyra një qeverie është davaris mjegullën dhe të gjej eventualisht qofse ka ujq dhe t'i fusë brënda. Kjo është parim, t'i largohi atë. Tani, nëse do kishte mjaftushëm sala operacioni dhe mjaftushëm kirurg të shpërndarë si që duhet në teritorë, se këto janë, pasta edhe janë dhe vendëm tjera, a kryohet do të mjegulla, a kryohet do të terreni që të kryohen skema tila? Nëse medikamentet do ishin bler mjaftushëm dhe do ishte përmbyt, ky spital dhe gjitha spitalet, duhet të trajtojnë gjitha spitalet së fundin onkologjike, a do ishin kryu skema tila abuzimesh, a do ishte minimizuk, pa tjetër. Nëse do kishte mjaftushëm pajisje mjekësore, nëse këto do ishin menaxhu si që duhet, do ishin mirëmbajt si që duhet, dhe do ishin shpërndar në teritor si që duhet, a do kryoheshin do të skema tila? Këto pytje duhet bëjnë nivellet e parat për gjëjsisë, dhe jo të thonë që nivelli fundor e ka këtë ndorë, pëse se ja garantojnë, nuk është mjeku që bot tenderat e medikamenteve, nuk është mjeku që meret me mirëmbajtjen e pajisjeve apo që i blen ato, nuk është mjeku që mendon për strukturat ku do t'i vendosim, ato pa tjetër. Ajo do heci, është gjykata që ka marrë përsi për atë dhe parimi im është të thjesht, ligji është i barabartë për gjithë. Por asti nuk duhet të përgjithsoj... Se parimin në Shqipëri nuk është kështu, se kemi shumë qartë ne se si është Shqipëri.
do të flasim me këmbët tokë dhe ku jemi. Pra, gjyqi do vazhdojë dhe do jepet vendimi për katës dhe do merret gjykata. Por rasti nuk duhet të përgjithsohet. Pyetja është. Apo jo? Ja, e nxorëm rast. Po ky është një epizod për mua. Këto janë epizodet që të bëjnë që të kesh në fokus fenomenin e madh që ndodh tek ne. Dhe pyetja është çfarë u bë për këtë fenomen? Pra, në momentin që ndodhi kjo gjë, ka më radh për ilaçe, për kimioterapi, erdhën, ka për të gjithë. Janë në çdo qytet. Jo, denoncimet janë të përditshme. Po, pajisjet mjekësore funksionojnë për gjithë, janë kudo, janë në çdo qytet. Po mjekët u trajnuan, dinë ti përdorin se është kjo është punë tjetër pastaj që pajisjen e mund ta blejmë, po s'ke trajnuar njerin. Jo, po patjetër se s'lin njerë i ditur, do formohet dhe do trajnohet. Ku formohet dhe ku trajnohet? Jashtë Shqipërisë, sepse nuk kemi ne prodhuesit e tyre, prej atyre marrim shkencën. U zgjidhën problemet në fushën onkologjike e pastaj në të gjithë fushën shtetësore. Përgjigja është jo, patjetër. Pra, de facto, neve hedhim pak hi syve opinionit. Kujtoj unë për shembull që sot një vit ne patëm një situatë ngjashme me një personazh të njohur me një problem tjetër, komplet një fushë totalisht tjetër që është bërë më parë në shtet, nuk bëhet më prej vite shtet dhe ofrohet vetëm privat, që i cili publiku futi para, pra kërkoi një kërkesë publike për të mbledhur para se si a del dot asaj lloj shifre. Një vit më pas, bëhet ky lloj interventi në spitalin publik? Ja, u ngritë, jo gjithaj problem, gjithaj jo tymnaj, u thanë që kishte për të thënë, një vit më pas ofrohet shërbimi, përgjigja është prap jo. Që do të thotë, e gjitha kjo, shtrojmë atë parime, hajde të bëjmë pak zhurm, që të mbulojmë neve defektet e mëdha, të mbulojmë ne dështimet e mëdha dhe të kuptojmë një diçka kyçe. Mjekësia bëhet për njerëz dhe bëhet nga njerëz tjerë, dhe burimet njerëzore janë kyçe shëndetësi. Dhe ndërkohë që neve popullata na ka rënë, na thot census i qartë që ka rënë, ndërkohë që administrata publike është këtu, 2-3 fishu, numri mjekëve është këtu apo është pak këtu. Këtu ke mjekët nuk shtojmë gjë, këtu ke infermierët nuk shtojmë gjë. Shtojmë vetëm në administratë dhe pastaj pyesim neve pse s'ka mjaftueshëm mjek, pse s'janë të shpërndarë në territor siç duhet. Po të shifni pastaj buxhetin e shëndetësisë, sepse ju a tha shëndetësia kushton dhe çështja kyçe këtu duhet ta kuptojmë shumë qartë. Është nëse nuk ka para, nëse nuk shpenzon para dhe nuk i menaxhon siç duhet ato para që i ke vendosur për shëndetin, atëherë nuk ka si të kesh shërbime, sepse do i blesh ato ilaçe, do i blesh ato pajisje mjekësore, do i pagush ato rroga, do i pagush ato mure spitali, ato drita, ato ujë, gjithë ato utilitete që janë. Duhet shtu buxheti. Sa duhet shtu buxheti? Po se shtum në të paktën 7% prodhimit brendshëm bruto, dhe nuk po them asnjë lloj ëndre, do thash Serbia ka 8.8%. Po shkum në të paktën 7 dhe të bëjmë një pakt të përgjithshëm qytetar, politik dhe qytetar, që duke qenë shteti i pari, këtu të mos lejojmë askënd të fusi durët, këtë ta menaxhojmë e mos ta abuzojmë. Ta menaxhojmë siç duhet e mos ta abuzojmë fare. Dhe kush fut durët, ja presim durët. Nga niveli më i lartë tek niveli më i fundit, atëherë ne do kemi një rreze për të thënë që dëgjo, kjo gjë edhe mund të bëhet. Por do një farë kohë kjo. Pse? Sepse me 2.78% nuk po hy fare pjesës që një shifër shumë më shkon për koncesione e me radhë. Po marr sikur është 2.78% brut. Po ja e bëm. Një për llogaritje. Ja e bëm. Sa për t'ju thënë sa është? Po. Një për llogaritje që është bërë, një projekcion që është bërë, sepse këtu ne zdim asa shqiptar ka taman, asa të smur ka, sepse nuk jepet ky informacion, asin stati nuk i di shkaqet e vdekjes siç duhet, sepse thot 20.9% e shqiptarëve për 2023-n ka humbur jetën nga shenja, simptoma dhe sëmundje të papërcaktuara mirë, se kjo është tjetër problematik në vete. Pra një ndër 5 shqiptarë ne zdim se humb jetën në Shqipëri, atëherë si do t'i dalim përballa ne përballë me pjesën shtetësore, nëse nuk e dim. Problemi mund zgjidhen vetëm nëse themi që kemi probleme, i pranojmë ato si shoqëri, se nuk është faj askujt nëse ndodh një kancer, dhe të kuptojmë një diçka. Gjithsej, për gjithë trajtimet, flasim, ka një projekcion që kjo mund të jetë 20 deri 30 milion euro vjetore, që të mos ketë më nevoj për asgjë tjetër. Kaq është shpenzimi shëndetësor. Tani, shkoni shifni ju se sa janë 20 deri 30 milion euro vjetore. Është abuzimi 1 kilometre rrugë Shqipëri. Mjafton të mos të abuzon të 1 kilometre rrugë, ne kishim zhvilluar problemin onkologjik. Kaq do mjaftonte. Flasim për shifra shumë të ulta dhe u zgjidhte problemi onkologjik. Ju kujtoj që kjo fillon që nga parandalimi i kancerit. Dhe çfarë bëjmë ne për parandalimin e kancerit? Mendoni pak asgjë. Asgjë. Çfarë bëjmë ne për diagnostikimin e hershëm të kancerit, që do të thotë depistimi e me radhë? Çfarë bëjmë? Pothuajse asgjë. Do të çojmë në vjesh, do të çojmë të vëmë gjithë nga një fjongo këtu.
do bëjmë dy parakalime, do themi të zbulosh kancerin e gjirit herë do jetë mirë. Pyetja është, sot në Korrik, e din sot një zonjë ku bëhet depistimi kancerit të gjirit, si bëhet, si mund të prenotosh, si mund të lesh një orar? Një burr i vjetër, si bëhet depistimi kancerit zorrës trash? E din ku bëhet, si mund të lej një orar, si zgjidhet kjo? Po këto janë pyetjet që ne duhet të shtrojmë, sepse po ta kapim herët, ne trajtojmë shumë më mirë, ulim vdekshmëri, ulim sëmundshmëri, ulim dizabilitet. Dhe pastaj shkojmë ke trajtimi. S'kemi hyr, s'kishim hyr akoma ke trajtim. Pastaj hyjm këtu. Çfarë skema, çfarë protokollesh? Ku janë protokollet? Protokollet kujtoj unë, ndryshimi nga guideline-et i protokolleve është që këto janë legally binding. Pra do të thotë, ligjërisht duhet ta bësh këtë, e ke për detyrë. Dhe nëse kjo mungon, mban përgjegjësi i gjithë zinxhiri. Kjo është arsye pse smiratojnë protokollin në Shqipëri, se nuk do njëri të mbaj përgjegjësi, dhe përgjegjësia vjen nga lart, se nëse ke thënë që kjo shishe e ujit duhet të jetë plot, e ka për detyrë ai që mbush këtë shishën, që kjo shishe e ujit jetë plot. E mpas vjen ai që e përdor dhe do e përdorë kë pacientët ashtu siç duhet. Po detyra është jetë aty. Dhe nëse detyrohemi ne vetë na vi KLSH-jat, na gjej gjetje madhore, mungesa kimioterapeutësh, vonesa kimioterapeutësh, kujtoj që nëse jep del nga skema me kimioterapinë, praktikisht kimioterapia del pothuajse e pa kuptim. Do të thotë që sjapim mjekim dhe kujdes, kjo është neglizhencë mjekësore në nivelet më të larta. Do të thotë që s'po jep trajtimin siç duhet pacientit. Do të thotë që mos mçifim mbazgishtit pse kemi ne vdekshmëri më të lartë nga kanceri. Pavarësisht se numrat e kancerit në Shqipëri janë shumë më të ulta krahasim me Europën perëndimore, ne vdekshmërinë kemi më të lartë në përqindje. E di sa e kemi. Kalkulimi është i OBSH-s. Mund të shkoni ta gjeni, unë mund t'ja dërgoj, e keni zyrtare në atë që quhet fleta e fakteve për kancerin për Shqipërinë dhe thotë gati 77% e meshkujve të diagnostikuar me kancer. Pra, nëse diagnostikohesh me kancer dhe je mashkull, 77% e tyre humbjetën. Dhe rreth 51 pik diçka e femrave. E dini sa është mesatarja europiane? 22.5. Ndonë sa ata kanë rastet më të larta në të prekur. Do të thotë, pra, kemi mbi 3 fish tek meshkujt dhe mbi 2 fish tek femrat. A mund ta ulim këtë brenda ditës? Jo, patjetër. Nuk ka për të bërë dot kjo brenda ditës, as brenda javës, po kjo duhet bërë gradualisht, duke i injektuar sistem dhe duke pranuar që shëndetësia kushton dhe duke pranuar që neve këto fonde këtu nuk duhet t'i abuzojmë. Dhe afatgjatë duhet të investojmë në personel shëndetësor, sepse pajisjet mund blihen, kimioterapeutët mund blihen, po të formosh një mjek, të formosh një specialist, duhet 10 vjet minimumi, pa i fut eksperiencës punës. Tani, nuk është rasti i parë në fakt i abuzimeve me detyrën të në radhët e bluzave të bardha. Sa e sa herë kemi folur për këtë problematik. Dhe gjithmonë ne ja kemi vënë fajin ose në një farë forme e kemi justifikuar atë aktin korruptiv me mënyrën si funksionon ky sistem, që me të drejtë ju e sillni në vëmendje. Ja e zgjidhëm këtë punë. Ja e ndrejqëm këtë punën e sistemit edhe e vumë në udhën e duhur. Si t'ja bëjmë të ndrejqi mentalitetin që duket se është rënjosur tek shqiptarët se për të marrë shërbimin që të duhet, ti do e paguash atë mjekun. Do e japësh vetë ato parate, edhe i mjekun nuk të thotë jo ty, ti merr. Si t'ja bëjmë t'a rënjosim këtë mentalitet dhe a ka justifikim në këtë rast? Po ju bëj një, besoj shumë, ndoshta dhe ju vetë, po mos tymin personale, besoj shumë shqiptarë kanë shku dhe sistemet private. Pa tjetër. Dhe kanë paguar shërbime aty. Pa. Kanë dhënë lek nga xhepi mjekut? Kanë paguar në fund faturën, pa. Kanë paguar faturën zotit shpis, po themi. Pse ndodhë kjo? Një, sepse ky është meret ky me mjekët, pra ky administrator, të ja vemi emrin si do në drejtori, spitali private, meret ky me mjekët, ti mbaj si që duhet, le të themi të paguar ashtu si që duhet, sepse kemi pagesat më të ulta në sistemi shëndetësor të gjithë Europës, neve, tu i kemi më të larta, dhe e dyta, nuk është thjesht beso, investo, beso, po është dhe kontrolo, pra më pas shkon dhe kontrolon, që këtu mos të ndodhin futje duash të më teshme në sistem dhe në pagesa, pra që të mos të abuzoj këj punësuar i vetë, si në gjdo loj sektori tjetër, ku, le të themi, investitori, administratori me rratë, kontrolon punojnësit e vetë. Kjo është krejtësisht normale, por, rrath parë duhet mendoj që ta trajtoj si që duhet, se për ndryshe punojnës nuk gjem fare, se kjo është aja, pas ta kalujem ke bëja. Ta shtin sistemin ton, neve kemi pagesa te e tulta, dhe kjo ndodhë përshkak një trinomi.
keni një PhD shumë bukur të para 10 viteve, një kolege ston rumune, e cilë e shpjegon shumë qartë që trinomi është shtet, mjek, personel shnetësor dhe njerës, pacient, komunitet, që një si doni. Ky shteti bënë si kur pagun, dhe pagun roga shumë tulta, sepse mirë kupton që këto do rumbullakosin diko, dhe pranon këtë, se din që me ato pagesa nuk ka shansë që këto që ndrojnë aty. Ky mjeku e pranon këtë kontrat pune, se shef që pagesa është ullët, e pranon sepse din që diçka diku do marë dhe këtë do të mbështes. Pacienti, dhe në fund fare çdo sistemi do vuj pacienti, pra ndaj në qëndër duhet jetë pacienti dhe smundja dhe jo këto diskutimet e tjera, pacienti e din dhe ky problemin shtet mjek, personel shnetësor, dhe ky pagun, të ashtë ky do vuj dhe smundja dhe pagesën, timi shumë qartë. Në ky trinom, dhe ky shpjegimi i kolegës tonë 10 vjetë para, ky trinom nëse prishet, nëse dëmtohet, në një prej këtyre tre halkave që komunikojnë njëra me tjetërën, shkon gjithmonë në disfavor të pacientit. Dhe shteti mund t'i fusë sa dojtë vej emra, ky është fajtor, si jam unë fajtor, është ky fajtor, do shkojnë kurris pacientit, si është situata e sakta, Europa. E pagun dhe mbështet mjekun si ç'duhet, ama i thotë guxo, vej dorë tek xhepat e pacientit, ne flasim ndryshe, besoj neve kemi shumë njerëz që na dëgjojnë sot nga Italia, nga Greqia, nga Gjermania, e shtetet tjera, kemi shumë qartë si trajtohet aty, e nga krau tjetër, pa tjetër, kam byllur dhe disa linja komunikimi paralele. Për shëmbull, në Shqipëri sa numra mjek është keni ju në telefon? Dhe sa numra mjek është kanë ata që jetojnë në Itali, shqiptarët tanë, bashkëtetarët tanë që jetojnë në Itali, në Greqi? E kemi qenë për njerëzit e thjeshtë, jo për mua, se unë kam... Njerëzit, po flasëm. Më shumë kam mjek, të usë sa. Po flasë për një banor, shqiptarë në Itali, në Francë, ku doni ju. Nuk i ka këto loj mundësish, sepse sistemi nuk i ka këto loj mundësish, pra nuk kryon sisteme paralele. Pse i kemi kryon e sistemet paralele? Sepse ti e në halë në atë moment dhe do të zhjithë shpun dhe dy dur janë për një kokë dhe kërë një frik tjetër, se kjo besoj unë është shumë prevalente. Shumë njërët mendojnë që në qofë se si a japë, shpesher nuk i kërkojnë fare lekët, ka raste që i kërkojnë dhe është një qështje, ka raste tjera që nuk të kërkojnë fare, po ty të rria jo mëndja, do ma bëj shërbimi si që duhet? Apo t'ja japë më mirë që të sigurojnë se do ma bëj? Se kemi këto dhe ti nuk e din se si performon një mjek, sa e ka shkallën sukseset në trajtim, apo në operacion, sa e ka shkallën e vdekshmëris, sa e ka shkallën e mundësis kryimit komplikacioneve, e me radhe me radhe. Dhe nuk e përta ditë kur përsa ko këto indikator nuk egzistojnë. Pra ndaj ne duhet kuptojnë diçka që, po kjo është shumë teknike tani, që nuk mund bazojnë në të thjeshtë ka rogë basë, dhe të themi që gjithë janë njësoj, gjdo mjek është njësoj me një tjetër, pavarësisht eksperiencës dhe aftësisë vetë, po duhet shkojmë dhe këto të ardhur dytësore, bazuar në kriteret e performancës. Po cilat janë ato, ku janë? Mund të jim dhe të nësot, kemi një faqe, kemi në këshu faqe që lafdrojmë x-in, y-in, z-in, shumë mirë, shkollimin, pyetja është sa pacient trajton vit, me qëfar patologjisht kryesisht, sa përqind e tyre shkojnë shumë mirë, sa shkojnë, kanë probleme. Asi nuk është perfekt, dhe ka patologji me aftësi, me mundësi të ndryshme trajtimi. Si është cilësia jetës, për cilësin e jetës nuk fletë kërkush në Shqipëri, flitet vetëm të shpëtoj gjalla, po jo, besoj e kemi shumë qartë këtë. Nuk kemi arrit, jemi primitiv përsa i përket performansës shtetësore. Asë nuk e mendojmë që farë do të thotë quality of life, dhe jo më tepërt, mendoj e i parlamenti jonë që të nxjerri sa neve si shtetë do vendosim që të paguajnë për një dalë, një disability adjusted life year, pra për një vit jetët fituar, po pa aftësi, pa disabilitet fizike, flasim. Ky është vendim politik. Pra neve shoqëria jonë e vlerëson jetën kaq. Dhe këtë për t'ju jap një shembull unë juve. Nëse bën një aksident dhe shtypni një kafsh shtëpiake, apo një, se i kemi të lira neve kafshat në përrrugë, një dele, një lop, e tjerë. Ka një çmim, ka një tabel, ka një VKM që thot ka që është çmimi për këtë jet që i detyrohesh këti blektorit që ka humbur këtë kafsh. Më gjeni ju diku ku ka vler jeta shqiptarit. Bota e ka, pa tjetër, se kanë çmimet gjitha gjërat, sistemet e sigurimit e me radhë, sepse për ndryshe si do të kuptojmë neve sa do shpenzojmë neve për të shtu një jetë. Për shtu një jetë një cmuri me kancer, për shtu një jetë një cmuri me probleme kardiovaskulare, për shtu një jetë një pacienti pediatrik që mund të ketë cmuri keqformime që në lindje,
sa kushton dhe sa mund të shpenzoj. Këto janë vendimet politike. Këtu ne dum politikën e madhe që tulet tavolinë dhe të marrë vendime të rëndësishme se rrjedhin nga këto të gjitha tjerët. Pra sa para kemi, sa do vëmë dispozicion këtyre smundjeve, cilat protokolle neve do miratojmë dhe ku do jenë ato që i quhen nivelet thelpsore të asistencës shëndetësore. Nëse ne nuk bëjmë këtë dhe shkojmë shuqorazi me arma, do të jemi të dështuar sërish. Na ka dalë problem këtu, bëjmë diçka me tash sot e kemi këtu dhe dalim ke ky sistemi i emergjencave, këtu do thotë ne kemi dështuar planifikim. Dhe me drejt, patjetër, ne sot s'kemi klasë qeverisë që ka një formim këtë drejtim, fatkeqësisht, dhe nuk e kupton problematikën e kësajt, e mendojnë sikur të administrosh shëndetësinë është një lloj sprinti, pra sa kohë jam unë fuqi 2 vjet, 4 vjet, 6 vjet dhe kaq. Ndërkohë që harron që mjekësia është maraton, është diçka dekada, 40, 50, 60 vjeçare në jetën e një mjeku, dhe planifikimi është kyç. E kuptoj, jemi në fund, pas ka kaluar koha nuk e kisha vënë re dhe dua të diskutojmë edhe për vendimet e marra sot nga Këshilli i Ministrave që lidhen drejt për së drejti me medikamentet e rimbursueshme. Lista, nëse nuk gabohem, përmban 1191 medikamente të rimbursueshme, kësaj liste i shtohen edhe 50 të tjera. Flitet madje aty edhe për fishat e diabetit, që është diskutuar edhe kohë më parë. E rregullon disi situatën në gjykimin tuaj, po sa më shkurt se vërtet nuk kam kohë. Patjetër më të hedhësh një shishe ujë në Sahara, patjetër është më shumë ujë. Aty pa është mjaftueshëm më shpytja. A është mirë kjo, shumë mirë, japim ndihmë disa njerëzve, pak njerëzve, ndoshta edhe vonë sisteme. Unë po ju jap disa shifra. Ju thatë 50, po ju gjithë të janë ilaçe të reja, po i marrim të mirë qëna që janë 50. Dhe po ju jap një publikim i cili është bërë në dhjetor të vitit 23, u e keni? Nuk e di a e kap dot kamera këtë. Nëse mundet, ky flet vetëm për krahasimin e listën tonë barnave pediatrike me listën e OBSH-s të atyre që quhen barna esenciale, thelbësore për pediatrin, vetëm për fëmijët. Ky është publikuar në dhjetor të 23-shit dhe është bërë përveç një studiuesi ton shqiptar, është bërë nga qendra e OBSH-s në Universitetin e Utrechtit për politikën e barnave, farmaceutikën. Kështu që unë do thoja një nga institucionet kyçe. Dhe thot, OBSH-ja ka 471 barna esenciale, pediatrike. Shqipëria gjithsej kishte 284. Pra kaq kemi ne. Afro 60%. Kujdes, nga këto 284 barna që kemi, vetëm 137, mos gabohem, pra 28% janë identike me ato që thot OBSH-ja. Përsa i përket dozës, indikacionit e me radhë me radhë. Pra 28% e 60% është identike me ato të OBSH-s. Pas kemi shtuar edhe 10-20, ok, ne na mungojnë 190 ke kjo lista direkt, vetëm ke fëmijët, nuk kemi hyrë këtë territorit. Pas kemi shtuar 30-40-50, shumë mirë kemi ul gapin. Është një përqindje shumë e vogël. Dhe pyetja e dytë është a është për të gjithë dhe këtë s'ua jep dot përgjigje juve Ministria e Shëndetësisë pse? Sepse në sistemin shëndetësor janë 4.300.000 shqiptar, 4.301.000 për të qenë saktë. Shqiptar të regjistruar sistemin e rimbursimit, nga cilët ne e dim Shqipëria janë 2.400.000 thot censi. Pra kemi edhe 1.900.000 që na mungojnë fare se dim ku janë. Nuk e dim ku janë botë, nuk e dim si janë shpërndar, mjekët nuk e kuptojnë, janë raporte zyrtare dhe këto, dhe ai sistem fatkeqësisht nuk të jep as ku janë njerëzit, as ku janë smurët, as statistika mbi përdorimin e barnave, që do të thotë nuk të jep mundësin të planifikosh për vitin e ardhshëm. Dhe një element në buxhetin e 24-s, po të shifni juve, kemi një rënje 10 vjeçar, ka qenë, mos gabojmë unë, 24.6% e fondit të FSDKSH-s që paguaj për listën e barnave të rimbursueshme, ka shku 20%, a 20.6%, pra kemi rënje me rreth 4%, ndërkohë që koncesionet nga 23-24 ka shku nga 7% në 9%, pra ka shtritur me 2%. Pra në tunë e na ulen fonde për rimbursimin e barnave, zyrtare, për të nushtu fonde në koncesionet e shëndetësisë që nuk vinë në lloj format shërbimesh tek ne. Këto janë dhënat zyrtare të buxhetit tonë. Neve duhet të kemi shumë kujdes kur flasim, shumë mirë që shton dy preparate, nuk ka asgjë të keqe, por ka dhe një rëndësi. Nuk është çështja vetëm të kesh ujë, a ke ujë për të gjithë. Këtë ujë a e shpërndan siç duhet, a është ky në gjithë territorin e Republikës? Ky ujë a është arrihet dot të kapet nga gjithkusht, se unë ju kujtoj juve në zonat rurale shëndetësia ka rënë pothuajse fare dhe afrohen afër qytetave njerëzit për të marrë shëndetësi. Dhe tashti po afrohen drejt Tiranës se kanë vështirësi.
duhet bëjmë plane shumë konkrete, shumë detajume, dhe nuk mund të nisën dot për të bërë lajm. Madje do dohet mos bëheshin kur lajm këto, sepse kjo do thotë që sistemi shëndetësor funksionon kur s'ka lajme mbi shtetësor. Faleminderit që ishit me mua në studio edhe analizuat gjithë këtë situatë. Faleminderit dhe ju që na ndoqët, nderuar shikues.